Telekom bëhesh realisht pjesë e rjetit numërie në Evropë. Ashtu si Enkela, Qemali, Amarildo dhe Oltjana mund të ndjekësh hap pas hapi skuadrën e Bayern München në rrugëtimin e suksesit. Sepse Telekom të dhuron 2 bileta qif në lojën VIP të Allianz Arena me gjithçka të përfshirë. Regjistrohu tani duke dërguar një SMS me tekst FCB tek 142 dhe me çdo paketë që aktivizon, rrit shanset për të qenë fitues. Telekom, emri numër 1 i telekomunikacionit në Evropë.